Në Korçë ka nisur zbatimi I programit Punishtja e fëmijërisë, një nga projektet fituese të programit Smart të Këshillit të Qarkut. Fëmijët e përzgjedhur u njohën nga afër me aktivitetet kreative dhe lojra tradicionale që do të zhvillojnë gjatë kësaj nisme, e cila synon të rikthejë te brezi I ri lojrat dhe kujtimet e fëmijërisë së dikurshme. Përpiqemi që përmes projekteve tona t'i largojmë si fëmijët si të rinë nga celulari, nga rrjetet sociale dhe përpiqemi t'i kthejmë në jetën e përditshme duke qenë sa më origjinal. Kështu që këto lojra që ata do t'i prodhojnë vetë në punishtën e fëmijërisë, do jenë një rikthim mbrapa në kohën e fëmijërisë së prindërve të tyre dhe do jetë mjaft interesante, do jenë lojra nga më të ndryshmet, të cilat janë bërë apo janë luajtur nga ne, të themi, në vitet tona të fëmijërisë. Programi synon jo vetëm argëtimin e fëmijëve, por edhe nxitjen e krijimtarisë, bashkëpunimit dhe njohjes me trashëgimin kulturore. Përpos që është një trashëgimi kulturore dhe është vlerë për qytetin tonë, e veçanta e kësaj punishte është sepse në qoftë se shohim prindrit e sotëm dhe fëmijët e sotëm nuk din të mbërthejnë një gozhdë. Ndërsa kjo do të ndihmojë për të aktivizuar më shumë me jetën. Sepse gjithë fëmijët janë të mbyllur me një celular në dorë, të mbyllur në shtëpi, ndërsa kështu angazhimi që do kenë me anë të punishtes, plus krijimtarisë, plus ndërthurja me fëmijët e tjerë do të jetë diçka shumë e veçantë. Në përfundim të programit do të organizohet një ekspozit me punimet e realizuara nga fëmijët, si dhe spartakiada e lojrave tradicionale, ku nxënësit do të kenë mundësi të garojnë dhe të përjetojnë nga afër atmosferën e lojrave të brezave të mëparshëm.